أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderojmë të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta ashtu siç meriton ai të falenderohet. O Zot, ju në ty të lutemi na falë dhe na mëshiro. Ti je më i madhi falës. O Zot, ty të lutemi hallet edhe problemet e kësaj jete, edhe t'i lejmë në dorë që të na i zgjidhësh ti, e zgjidh si më i miri i halleve edhe i problemeve, si në këtë jetë ashtu edhe në jetën tjetër që do dalim përpara teje. Dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër përveç teje që me drejt meritoj adhurimin. Ti je Zoti i qejve dhe i tokës, ti je krijuesi i gjithçkaje. Çdo gjë tjetër përveç teje është e kot, çdo gjë tjetër që adhurohet përveç teje është e padrejtë dhe është e kot. Ti je i vetmi në krijim, i vetmi në adhurim, i vetmi në emrat dhe cilësitë e tua. Dëshmojmë se i dashuri ynë Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut xhalla xjalaluhu. O Zot, dërgoj atij salavatet edhe selamet si më i miri njerëz, si profeti yt, atij familjes tij dhe të gjithë shokëve të tij dhe të gjithë besimtarëve dhe besimtarëve që ecin në rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Kur Allahu xhalla xjalaluhu krijoi xhennetet e Adnit, e pasi stolisi dhe i zbukuroi me atë që syri se ka parë, me atë që veshi se ka dëgjuar dhe mendja kur nuk e ka imagjinuar, i flet xhennetit edhe i thot të kellimi bi idhni, thot fol me lejen time o xhennet, fol me lejen time, pra thuaj diçka me urdhrin e Allahu xhelleshanuhu. Fjala që tha xheneti Allahu xhelle xjalaluhu ishte qad aflaha al mu'minun, me të vërtet kanë shpëtuar ata cilët janë besimtar. Dhe dha shenjën se nuk mund të hyjë në xhenet vetëm sa ai i cili është besimtar. Nuk mund të fitojë tek Allahu xhelle xjalaluhu vetëm sa ai i cili besoi Allahun xhelle xjalaluhu dhe besoi gjithçka që erdhi prej Zotit të tij. E Allahu xhelle xjalaluhu i thot pasha krenarin time dhe madhështin time. Nuk do të ketë shancin edhe nuk do të ketë fatin që të jetë në fqinësin time, pra në komshillikun tim në xhenet, askush i cili është zemërngur edhe zemërngusht, askush i cili është kopratës, askush i cili është njeri i cili bën përçarje, merë fjalë edhe qonë sa ande i këtej. Siç transmetohet pra në hadithin e profetit alayhi salatu wassalam, ne jemi me cilësitë e robëve të mëshiruesit, me cilësitë e robëve të Allahut xhelleshanu dhe kemi trajtuar dy hutbe më parë. E pasi folëm për qetësinë edhe për mirësinë që ato shpërndajnë tek njerëzit, pasi folëm për kufizimin edhe mosangazhimin e tyre që dëmtojnë të tjerët edhe i përshmojnë të tjerët, qoftë me fjalë, qoftë me vepra. Pasi folëm për cilësin tjetër që ishte adhurimi i tyre i ditës dhe i natës dhe lutja e tyre që ata i bënin Allahu xhelleshanuhu dhe angazhimi i tyre për të arritur xhenetin dhe Zoti kur mos i bëj pjesë të dënimit ti, vinë ajetet e tjera të cilat ne i tregon Allahu xhelleshanuhu me cilësi të tjera vijuese të këtyre njerëzve pra që janë robët e mëshiruesit. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Robë të mëshiruesit, robë të Allahu xhelleshanuhu, besimtarët e mirë, janë ata cilët kanë edhe një cilësi tjetër, thot i madhi Zot,
që ata kur japin, as nuk e teprojnë, por as nuk janë zemër ngushtë dhe dorë shtrënguar, por se mbajnë një qëndrim të mesëm, pra e mesmja e artë edhe e mesmja e lavdruar. Imam Ibn Kethiri, Zoti e mëshiroft, thotë, dhe më thonë që nuk janë shpërdorues në shpenzime, edhe as nuk janë kopratës, por një rrugë të mesme që pëlqen, pra Allahu Xheleshanu në çdo gjë. Ndërsa Imam Kurtubiu, Zoti e mëshiroft, thotë, ka mendime të ndryshme se kush mund quhet shpërdorues. Kush mund quhet shpërdorues në pasurinë që i ka fal Allahu Xheleshanu? Ka mendime të ndryshme dietarëve sepse nuk mund të jetë diçka shpërdorim për dikë, e mbase kjo diçkaja për dikë tjetër është shpërdorim, sepse për shembull një person i cili ka të ardhura më të pakta, nuk mundet që nga këto të ardhura, shumicën ose të gjithë të ardhurat që ka, të cilat nuk i dalin që të mbylli nevojat e familjes, të shkojë i shpenzojë për gjëra të cilat nuk janë të nevojshme dhe nuk janë bazë. Kjo mund të quhej shpërdorim për këtë njeri. Ndërsa për një njeri tjetër që i mbulon nevojat e veta, i kryen edhe detyrimet që ka karshi Allahu Xheleshanu, qoftë me zekatin edhe me sadakan. Ai i cili i bën këto pra, edhe ka dëshirë që të shpenzojë për dëshirat e ti, dhe më thonë, brënda halalit ose për gjyra cilat janë të lejuara, kjo mba se nuk do të quhej shpërdorim për këtë njëri. Pra nuk ka një cak të kufizuar që të thuash, kjo gjë është israf, pra është shpërdorim për dëgjith njerëzit, sepse simbas gjendjeve që ka gjithë se cili do të përkufizoj edhe shpërdorimi pra në haku nëse në drejtën e ti. Por se diçka bien dakord të gjithë dietarët e Islamit, nëse kanë mendime të ndryshme se kush quhet israf, por diçka bien dakord se çdo qindark e cila harxhohet në kundërshtim me atë që thot Allahu Xheleshanu, pra që harxhohet në mëkat, që harxhohet në vepra të dëmshme ose në gjëra të këqija, çdo qindark edhe çdo lek, qoftë edhe një lek, pra ai është shpërdorim dhe është diçka që është e urryer, pra dhe është haram. Ndërsa çdo gjë që hyn të haku jot, që hyn të haku i familjes, që hyn të drejtat e domosdoshme dhe të gjëra të cilat janë të lejuara, me të vërtet pra nuk do të ishte shpërdorim, madje shumë prej tyre janë domosdoshmëri sado që ta kapin vlerën ato. Prandaj robët e mëshiruesit janë ata cilët e kuptojnë mirë mirësinë që i ka falë Allahu Xheleshanu, dhe ato nuk tallen me mirësinë që i fali Zotin, riskun që i fali Allahu Xhelle Xhelalu, se çdo mirësi ne e kemi prej Allahu Xheleshanu. A nuk e ke pa vllajim se ka shumë vetë që punojnë shumë më tepër, megjithatë riskun e ka përcaktuar tjetër kush? Mbase ka njerëz që kanë lindur edhe të pasur, ai është risku që i ka përcaktuar Allahu Xheleshanu e nuk kanë punuar si ditë. Neve nuk po themi që nuk duhet me punu, po themi që gjithë se cilit i ka nda Allahu Xheleshanu furnizimin. E mira e kësaj pune është se ne nuk do të pyetemi se kush ishte me i pasur dhe kush ishte me i varfër, por do të pyetemi për të pasurin, se çfarë bëri me pasurin, si e fitoj dhe ku e shpenzoj, edhe për të varfrin, çfarë bëri me gjendjen e tij ekonomike që kishte, a bëri durim edhe bëri sabër që mos ta fitoj dhe mos ta shty kjo që të shkojnë haram. Pra ideja është, vlezër të nderuar, që nuk duhet këto njerëz të cilët janë besimtarë në Allahun Xheleshanu më utall me mirësinë e Allahut Xhelle Xhelaluhu. Sikurse ato njohin shumë mirë detyrimet që kanë në pasurinë e tyre, sa ai i cili adhuroi dhe ai i cili caktoi ato detyrime, qoftë hakun për të varfrin ose për atë që duhet në rrugën e Zotit Xhelle Xhelaluhu, të gjitha këto i njohin se dhuruesi i begative, ai që ia fali këtë mirësi të madhe, ai ja ka përcaktuar dhe ai e din më së miri se këto duhen dhe janë të mira për robin e tij. A nuk ke pa që ka njerëz cilët ka pra gjithë natën shkole 5000 euro në kazino? E kur i thua atit me i moment tjetër, s'po them mazi kalon legët, se mazi kalon legët e ka hum fare, ju kanë fik lambat edhe dritat, po themi me i moment tjetër, hajde se është njoni që ka nevoj, ka nevoj, nuk ka buk e shpia për shumë, 10.000 lek e gjuj gjotë modhë, 10.000 lek të vjetra, po them, jo të reja. A nuk e pa për shumë kur i thu, shiko se ka nevoj për shumë gjamia, atëherë qujë gjëtë modhe me dhoni 20.000 lek shtë vjetër ose nëjë diçka tjilë, ndërkoj që për haram në për klubet e natës dhe në për kabare mund të lej, pra me mira euro, ose në për kazino mund të lej me mira euro, e të gjitha këto janë lek që shkojnë haram, pra dhe është shpërdorim. Në këta jetë tregohet
ajo se çfarë i bën feja njerëzit, se si e mëson dashuria për Allahun xhaleshanu që ka ky njerëz që të sillet, karshi pasurisë ti ose karshi çdo lloj gjendje ekonomike që të ketë ai dhe financiare që i ka fal Allahu xhaleshanu. Besimtari nuk është i shfrenuar në pasurinë e tij dhe e di se nuk është si çështja e saj që thon njerëzit që jemi në kapitalizëm edhe ekonomi tregu, un bëj çat dhe me pasurinë time. Okej, okay, ti ke drejta të plota të pasurisë tënde të bësh si dush. Po neve e dim shumë mirë se ai Allahu xhaleshanu që besojmë na ka përcaktuar rregulla se si të sillemi neve karshi mirësive dhe begative që na ka fal Allahu xhaleshanu. Dhe shpërdorimi e kemi kuptuar mirë si besimtar dhe duhet ta kuptoj çdo besimtar se shpërdorimi në begatit edhe në mirësit e Allahu Gjeleshanu ka efekte shumë negative, qofshin ato morale edhe shpirtrore, qofshin ato në individ, qofshin ato edhe në komunitet ose në shoqëri. A nuk e keni parë juve vëllezër të nderuar se si bllokimi i lekut, pra kooperacëria ose kooperacëllëku, bllokimi i lekut edhe depozitimi edhe mos qarkullimi i lekut ka dëm qoftë për individin, qoftë për shoqërinë, e sa kriza financiare janë parë, pra edhe kanë ndodhur edhe në shtet edhe në shoqëri të ndryshme vetëm për shkak të këtij fenomeni. Në momentin që ti nuk e lëviz lekun ose pasurinë që ke, në momentin që ti nuk e qarkullon pasurinë që ke, qoftë për të mirat e tuja që ti ka leju Allahu Xheleshanu, qof për ato gjëra që i ke shpenzimet domosdoshme, qof duke një mu tjetrin, atëhere edhe dom vete si ke bo pra pronarit pasuris, gjithashtu i ke bo dom ose ke ndalu një mirësi edhe tek njerëzit e tjerë që të rëthojnë ty edhe që kanë hak tek pasuria jote. Si kurse edhe shfrenimi në shpenzime ka krizat e veta edhe ka problemet e veta të cilat nuk janë tem të kësaj hytbe. Allahu Gjellëshanuhu, kur na e tregoj neve këtë qështje pra tha se besimtari, është i kujdeshëm me mirësit edhe me begatit. A i bën falenderim Allahu Gjellëshanuhu për mirësit, edhe mundohet tjetë mirë njohës që t'ja shtoj Zoti, por në të njëtën kohë nuk talet me mirësin edhe nuk e shpërdoron atë, që Zoti Gjellëshanuhu mos t'ja heqi begatin edhe bereqetin e asaj mirësie që i ka falë. Ky është ekuilibri që i fal besimi edhe që i fal dashuria për Allahun xheleshanuhu besimtarit, njëri i rregullt edhe mesmja e art. Walladhina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Edhe ata të cilët kanë një cilësi që është cilësia më e madhe nga të gjithë cilësitë që neve i kemi përmendur deri tani. Thot Allahu Xheleshanu nuk adhurojnë askën tjetër përveç Allahu Xheleshanu. Nuk kanë të adhuruar përveç Allahu Xheleshanu që është i drejti dhe e ka me merit të plot. Asgjë tjetër nuk adhurojnë përveç të madhit Zot. Ky është kriteri i parë, edhe kjo është cilësia e parë, edhe kjo është kryesoria dhe kjo është esenca e të gjithë cilësive tjera. Madje nga kjo burojnë edhe cilësitë tjera, sepse ka besimtar ose ka njerëz pra të cilët thrasin thirrsa në islam edhe ftojnë njerëzit në islam dhe fokusojnë islamin edhe përqendrojnë islamin edhe fenë edhe besimin vetëm tek morali dhe tek sjellja. Absolutisht sjellja edhe morali janë pjesë e besimit edhe janë çështje të cilat vijnë si rezultati besimit. Po nuk është feja vetëm morale dhe vetëm sjellje. Feja ka disa baza prej cilave neve kemi ndërtuar edhe moralin edhe sjelljen. Dhe e para e gjithë gjërave është besimi në Allahun Xheleshanu një edhe një vetëm. Tauhidi pra është njohuria e Allahut Xheleshanu ta kesh me zemrë dhe me shpirt. Nëse në zemrën tënde flen diçka bashkë me Allahun, nëse zemrën tënde flen diçka përveç Allahut Xheleshanu, atëherë dije se ke bërë mëkatin më të madhë që mund bëhet në sipërfaqen e tokës, dije se Allahu Gjeleshanu është i zemrum me ty edhe Allahu Gjelle Gjelaluhu është me dëvërtet pra jo i knaqur me ty, është i hidruar me ty, sepse një drejt shumë të madhe e ke më huje bë mos mirë njohës, gjithë mira t'i fali Allahu Gjeleshanu, e je i disponuar ose je i predispozuar që të shkatroash në këtë jetë edhe njetën tjetër pra, mos kesh suksesin edhe lumturin e kësa jetë edhe tjetës tjetër. Leuka në fihi ma alihetun illallahu le fesedeta. Thot Allahu Gjeleshanu, sikur në qej edhe në tokë pra, në digjith qejt edhe tokën, të kishte me të vërtet më shumë se sa një Zot,
pra të kishte dy ose më shumë zot, atëherë do të ishin shkatëru. Idhel dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dihim ala ba'd. Shi sa bukur e ka shpjeguar në surën Mu'minun se me të vërtetë o gjithsecili Zot do të shkohte pra do të veçohej me qëllimet e veta dhe me dëshirat e veta dhe me planifikimet e veta, e ndërkohë që do të krijohte përplasje me Zotin tjetër. Pra nuk ka vetëm se një krijues. Imam Ibnul Qayyim al-Jauziyje, Zoti e mëshiroft, edhe Zoti ja ndriçoft shpirtin, thot: kur Allahu xhelleshanu u thot për qejt edhe tokën sikur të kishin më shumë se një krijues me të vërtet, do të shkatroheshin. Çfarë mund t'i bëhet zemrës robit nëse në të do të ketë më shumë se dy të adhuruar? Çfarë mund t'i bëhet zemrës robit edhe shpirtit robit? Imagjino, gjithë ato krijesat mëdha nuk e përballojnë dot kët anomali edhe këtë shregullim edhe këtë apati. Qa mund të bëhet pra me zemrën e robit, si mund tjetot ajo? Pa dyshim edhe ajo do të shkatrohet, e Zotin arrujt. Atëhere, këto njërët si janë robë të mëshirusit edhe besimtarët në Allahun Gjellëshanuhu, e kanë kuptuar qartë qëllimin e krijimit tyre dhe qëllimin e egzistencës në këtë jetë. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk i krijova thot i madhi Zot xhinët edhe njerëzit për qëllim më të madh, edhe qëllim më kryesor se sa të njohin Allahun xheleshanu, një edhe një vetën ta adhurojnë edhe të jetojnë me rregullat edhe me ligjet që ai vendosi. Këto njerëz e kuptuan mirë këtë ajet edhe me të vërtet ju dërzun me shpirt edhe me zemër Allahu xheleshanu. E kuptuan mirë se esenca e shpalljeve, të gjithë shpalljeve hyjnore dhe thirrja e të gjithë profetëve ka qenë vetëm një, edhe nuk ka qenë as dy edhe as tre. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Ne kemi dërguar, thot Allahu xheleshanu, në çdo popull profet deri në kohën e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ai ishte i fundit, i vargut profetve. Vula gjithë pejgamberve pra dhe profetve ishte Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. E kushdo që do të dilte dhe do të thonte që jam profet mas Muhammedit, paqja e Zotit qofë me të, do të ishte gënjeshtar. Nuk ka më profet. Vargu i profetve prej qelit, prej Allahu xheleshanuhu është mbyllur. Ndërsa profet të rem edhe profet të sajuar edhe të vetë shpalur mund të ketë edhe do të ketë, sepse na ka lajmëru neve profeti alayhi salatu wassalam, deri në ditën e gjykimit do të ketë 30 profet mashtrues gënjeshtar. E nga më të mëdhejt prej tyre është edhe vetë pra Mesihu Dejjal, që do dalin kohën e fundit, i cili do të shpalli profecine. Më pas do thotë edhe jam Zoti i botrave, Zoti na rujt. Atëhere, vlezër të nderuar, çdo profet që ka shkuar në popullin e ti me mision edhe me mesazh prej Allahut xheleshanu, një ka qenë mesazhi: adhuroni Allahun edhe shkuputuni nga besimet e kota dhe të pavërteta. Që janë këto besimet e kota, të cilat nuk kanë as shpallje hyjnore, as suport hyjnor, dhe as mbështetje në argumente, dhe as në logjike, dhe as në fakte, në cilat njerëzit pra bien prej nga mungesa informacionit, ose bien prej pra nga interesat ose nga pasionet e tyre, Zoti na rujt. Allahu xheleshanuhu e tha qartë, azi prandaj ata të cilët janë robë të mëshiruesit, ju bindën Allahu xheleshanuhu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allahu xheleshanuhu, Zoti yt, e preu me urdhër të prerë se mos ta adhurohet askush përveç ti. E para dhe e fundit, kjo është piknisja. Gjithashtu e tha qartë azi në Kur'anin famlart: wa abudu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Adhuroheni Allahun xheleshanu dhe mos i bëni shirk, mos i përngjasoni atij asgjë, qoftë në atribute, qoftë në cilësi, qoftë në krijimin e tij, mos bëj zot tjetër me Allahun xheleshanu ose përveç Allahut xheleshanu, qoftë në adhurim. Pra, gjithçka që quhet adhurim, falja dhe dedikoja vetëm atij që është Zoti i vërtet, Zoti i botrave. E lus Allahun xheleshanu që të na bëj besimtar të mirë. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kjo është feja e bukur dhe kjo është feja e reales, kjo është feja e realitetit, kjo është feja argumenteve
e logjikës edhe intelektit. Kjo është feja e fakteve të pakontestueshme dhe fakteve të pakundërshtueshme. Kjo është feja me burim hyjnor, e ne prandaj themi jemi krenar që jemi musliman, sepse nuk ka dalë kur deri më sot dikush që thotë që diçka nga Kurani ka rënë ndesh me logjikën, e kur nuk ka për dalë dhe kur nuk ka për të bëvë vaki, sepse e ka garantu Allahu Xheleshanuhu. Nuk ka dalë kur që thotë që diçka nga feja dhe të ketë baza, jo me shpif, të ketë baza që diçka nga feja me të vërtetë është e dëmshme për jetën e njeriu të absolutisht, edhe s'ka për dalë të jini të sigurt për këtë. Prandaj ne themi feja jonë është feja më e pastër, e kam pasur edhe të vjetrit, edhe kjo është me plot kuptimin e fjalës, feja e pastër edhe feja e besimit pastër, si feja e babait ton Ibrahimit alayhi salam. Hanifen, musliman, i ishte pra besim drejt, besim pastër, edhe musliman i dorëzuar ndaj Allahut Xheleshanuhu. E kështu kanë qenë dhe gjithë profetët e Allahut Xheleshanuhu me radhë. Allahu Xhelle Xhelaluhu neve na folin Kuranin famlar dhe na tregoi për rrezikshmërinë dhe për fajin e madh që ka shirku, pra që ta adhurosh dikë tjetër përveç Allahut Xheleshanu, ti lutesh dikujt tjetër përveç Zotit, ose bashkë me Allahun Xheleshanu ti lutesh dikujt tjetër, nuk ka faj më të madh. Prandaj tha kul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum aleikum alla tushriku bihi shay'a. Me të vërtet Allahu Xheleshanu e tregoi nëpërmjet profetit alayhi salatu selam dhe i thot: O Muhammed, thriti, thirri të gjithë njerëzit, e ne duhet i thrasim të gjithë njerëzit edhe t'i ftojmë për tek e vërteta dhe për tek e drejta. E nëse e shef dikë që është duke u shkatru sepse ka një ves apo ka një mëkat apo ka një të keqe apo ka diçka që s'po e le dot apo është duke shkatru pasurinë, shëndetin e tij, edhe ty të vjen gjuna, pra edhe të vjen keq se si po shkatrohet, edhe ndjenë si obligim ndaj ti që ti t'i flasësh dhe irsa i ta marrësh për dorë e ta largosh nga i ves ose nga i gjë që po e shkatron, dijeni se numër një, number one, numër një, është që ti flasësh tjetrit edhe ta largosh pikrish nga kjo vepër, që janë këtë të shkume në për venet mira, që i thonë njerëzit se nuk janë as venet mira, që janë këtë të shkume në për njerëz të mirë se nuk janë as njerëz të mirë, që janë këtë besime duke besu të gurit, të drunit, të ujit, të dheut, të baltat, të i vdekmit, të i gjallit, të gjitha me rallë, gjëra për cilat Allahu Xheleshanu nuk ka zbrit as një argument edhe as një fakt, për thjesht njerëzit i shpikën me cytje edhe me inspirim prej djallit Mallkum, Zoti na ruaj. Vetëm shejtani do me na deviju neve edhe do me deviju njerëzimin nga Allahu Xheleshanu fuqiplot. Atëherë thotë: O Muhammed, thirri të gjithë njerëzit edhe thuaj: e janë i t'ju tregoj se çfarë ka shpallur Zoti juaj, janë disa porosi hyjnore. E Abdullah ibn Mesudi thotë: nëse dëshironi që të dëgjoni se kush ka qenë nga porosit e fundit të profetit alayhis salatu wassalam, fund jetës ti, pra që as nuk është abrogu edhe as nuk është fuqizu, nga të fundit prej porosive ti, e janë i thotë dhe dëgjoni atë që thotë ky ajet i madh, pra që thotë: ella tushriku bihi shay'a, që juve thot kur mos adhuroni dikë tjetër ose askënd bashkë me Allahun Xheleshanu, mos i bëni shirk Zotit. Allahu Xheleshanu e tha qartë azin Kur'an rrezikshmërinë e kësaj pune: inna Allahe la yushriku la yaghfiru an yushraka bih. Me të vërtet Allahu Xheleshanu kur nuk e fal që ti bëhet shirk atij, është i pafalshëm derisa njeriu të heqë dorë dhe të kthehet, derisa si ka ardhur shpirti në fyt, pra nuk është nda nga kjo jetë. Nëse e mbyll jetën me shirk tek Allahu Xheleshanu, nuk të bën dobi as namazi, nuk të bën dobi as zekati, nuk të bën dobi as agjërimi, nuk të bën dobi as një vepër e mirë, as respekti ndaj prindit, nuk të bën dobi as leximi i Kuranit nga fillimi deri në fund dhe as përmendja e Allahu Xheleshanu mjes drekë darkë 24 orë non stop. Nuk të bën dobi pra as njëra prej këtyre, nëse ti e takon Allahu Xheleshanu nesër edhe ti ke adhuruar dikë tjetër përveç Allahu Xheleshanu. Këtë gjë e kuptuan mirë edhe profetët e Zotit, prandaj do të gjesh në Kuranin famlart se edhe ata cilët e njifnin më së mirë Allahu Xheleshanu i luteshin Zotit që t'i rute nga ky rrezik kaq i madh që është shirku. Wa jnubni wa baniya an na'bud al-asnam. Ibrahim alayhis salam, baba i profetëve dhe baba i njerëzimit, lutej Allahu Xheleshanu Khalilullah, miku i ngushtë edhe i afërt i Allahu Xheleshanu që e përzgjodhi Zoti nga pesë ulul azmi që janë profetët e mëdhenj,
e përzjodhi Allahu Gjeleshanu për gradën që kishte për besimin e patundur dhe të paluhatur, dhe për njohurit që kishte ndaj Allahu Gjeleshanu, edhe për dorëzimin edhe për nënshtrimin ndaj Allahu Gjeleshanu, me gjithat e lutet edhe thot, o Zot, më ruaj mua edhe më largo mua dhe familjen ose pasardhësit e mi nga shirku, pra që neve të adhurojmë idhujt, putat, ato që adhurojnë përveç teje me të padrejt, o Zot. E unë për e mbyllë sot me lejnë Allahu Gjeleshanu hytë benton me një duaj që edhe profeti yni dashur alehi salatu e selam në hadithin e sakt, si që transmitohet në hadithin e sakt, e ka pas thënë dhe bënte: Allahumme inni e udhu bike en ushrike bike ma e alam wa estaghfiru kelima la e alam. Profeti, më i miri i vargut profetve, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, i lutej Zotit vazhdimisht edhe shpesh, edhe i thoshte: o Zot, unë kërkoj mbrojtje prej teje, që kur mos ndodhi që unë të bëj shirk për ato gjëra që i di, pra diçka që e di që nuk duhet bë në adhurim përveç se për ty, Allah, kërkoj mbrojtje, si mund të ndodhi kjo prej meje, pra kërkoj mbrojtje prej teje, kur mos bëj vaki, edhe mos ndodhi. E të kërkoj falje shumë Allah për gjëra që nuk mund t'i di. Vlezër të nderuar, e lusë Allahun Gjeleshanuhu, që edhe ne të jemi të tillë, pra siç lutej profeti alayhi salatu wassalam. E lusë Allahun Gjeleshanuhu në fundin e hutbes tonë, që neve Zotit na japi sukses në këtë jetë dhe në jetën tonë, edhe një jetën tjetër, më falni. E lusë Allahun Gjeleshanu që neve na bëj ta kuptojmë fen tonë ashtu siç duhet, edhe besimin tonë ashtu siç duhet. E lusë Allahun Gjeleshanu që neve të na imbushi zemrat edhe shpirtrat edhe mendjet tona plot me iman, edhe të na indriqoj ato. E lusë Allahun Gjeleshanu që neve të na shëroj plagët edhe të smurët tanë. E lusë Allahun Gjeleshanu që t'i japi shërim të smurëve prej muslimanëve. E lusë Allahun Gjeleshanu që t'na fali mëkatet, t'na fali tmetat edhe gabimet, dhe t'na japi forcë që ne të shkëputemi nga ato gjëra që akoma nuk i kemi lënë, megjithëse e kuptojmë që ato janë dëmin edhe në të keqen ton. O Zot, na jep forcë dhe iman. Amin. O Zot, ty të lutemi, fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti ju nderoj. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.